Ndërruar kryeministra, ndërruar koleg ministra, dashur Hajrulla, është një kënaqësi e veçantë sot në shkruajmë të marrëveshje për bashkëpunim në fushën e rinisë, edhe besoj fort që bashkarisht kemi bërë një plan të mirë për sa i përket angazhimit të rinjve të dy vendeve tona, duke filluar që nga fuqizimi i përfshirjes së rinjve në vendimarrje, qoftë ajo vendore, por edhe qendrore, dhe besoj këtu do të shkëmbim politikat tona të mira, duke filluar nga këshillat vendore rinore dhe këshillin kombëtar rinor që ne kemi ngritur në Shqipëri. Por gjithashtu edhe duke pasur aktivitete dhe angazhimet përbashkëta që përfshin pjesën e rritjes së numrit të shkëmbimeve rinore, duke filluar nga të rinjt tanë që janë artistë, nga të rinjt sportistë, por edhe në aktivitete të ndryshme kulturore me qëllim rritjen e edukimit jo formal të tyre nëpër kampe të ndryshme apo nëpër aktivitete të ndryshme që organizojmë bashkërisht. Gjithashtu një element i rëndësishëm do të jetë edhe mbështetja në zhvillimin e karrierës dhe aftësive profesionale të rinjve, dhe besoj edhe këtu do të jetë një fushë e mirë ku ne mund të shkëmbejmë idetë tona të bashkëta për aplikimin e garancisë rinore, por edhe programeve të tjera të praktikave të punës që kemi aplikuar në vendet respektive. Por patjetër do të jetë edhe mundësia për bashkëpunime në angazhimin e aktiviteteve vullnetare, por edhe për ne si zyrtar. Do të jetë një mundësi e mirë për të ndarë së bashku praktikat më të mira që kemi në fushën e rinisë. Ne me shumë kënaqësi do t'ju kalojmë strategjinë kombëtare të rinisë që tashmë kemi finalizuar për të marrë si mendimet tuaja, por edhe për të kuptuar se si më mirë mund t'i bëjmë të rinë tanë bashkë. Ne besojmë fort se duke bërë të rinë bashkë edhe ne si vend mund të jemi më të përbashkuar. Shumë faleminderit. Kryeministër Rama, Kryeministër Kurti, të nderuar ministra, të nderuar e dashur Bora, për gjatë muajve të fundit, Ministria e Rinisë e Kosovës ka punuar ngushtë me zonjën Muzhaçi dhe ekipin e saj, si Ministër Shteti për Rinin dhe Fëmijët në Shqipëri, për të thurur të gjitha modalitetet për një bashkëpunim të thelluar në mes të rinjve të dy vendeve tona, të cilët kanë vlera dhe ëndra të përbashkëta. Kjo nismë ndërtohet mbi një bashkëpunim të suksesshëm deri më tani, interesat tona qëndrojnë të linjëzuara me mekanizmat rinor në rajon dhe në Europë, ndërsa kemi shkëmbyer përvoja në zhvillimin e dokumenteve strategjike për sektorin e rinisë. Në gusht të vitit kaluar, kemi bërë bashkë student nga Kosova dhe Shqipëria që studiojnë jashtë vendit për një bisedë mbi gjendjen zhvillimore në të dy vendet tona dhe mbi rolin e tyre në shoqëri. Takimi kishte shumë student pjesëmarrës nga universitete prestigjioze në gjithë botën, të cilët me hir dhe zgjuarësi zhvilluan një debat në pikpamje diverse, duke u mundësuar të rinjve tanë të krijojnë afërsi që vazhdon edhe sot. Pa resurse, por me pak mund, vepruam si urlise mes të rinjve tanë. Ne jemi të përkushtuar të bëjmë shumë më tepër se kaq dhe me këtë marrëveshje që do ta nënshkruajmë sot, ndër të tjera zotohemi të mundësojmë shkëmbimin e të rinjve, ekspertizës në zhvillimin dhe zbatimin e politikave publike rinore dhe mbështetjen e projekteve të zhvilluara mes të rinjve tanë. Besojmë se ky dokument do të shtojë një dinamik të re marrëdhënieve tona shtetërore, duke krijuar kushte më të favorshme që nxisin ndërveprimin e të rinjve tanë në aktivitetet e përbashkëta, por gjithashtu dhe të lehtësoj pjesëmarrjen e tyre në ngjarje europiane, duke forcuar përfaqësimin tonë edhe në mekanizmat rajonal dhe ndërkombëtar. Me kalendarin e përbashkët vjetor të aktiviteteve, do të rritet ndërveprimi të rinjve tanë në projekte, ngjarje dhe programet natyres arsimore, sportive, kulturore dhe të tjera. Uroj që rinia Kosovës dhe ajo e Shqipërisë të përfitojnë sa më shumë nga puna jonë dhe suksesi ju në qovë gjithmonë suksesi tyre. Ju falenderoj për vëmendje. Atëherë, falenderit shumë.